Qyteti i Pukës ishte ndalesa e radhës e Fest Folk 2024. Banor dhe jo vetëm, shijuan këngët e vallet popullore. Kostume tradicionale si një shprehje e krimtarisë ndër shekuj, shiheshin kudo. Për kreun e Këshillit Bashkiak të Qarkut të Shkodrës Edmondou, këto aktivitete rikthejnë identitetin e qyteteve veriore. Këto janë ditë shumë të rëndësishme, pasi na japin mundësinë në çdo bashki të Qarkut të Shkodrës të kthejmë edhe njëherë identitetin e shumë vlerave që kanë zonat tona. Është shumë e rëndësishme si kontrollojmë vlerat dhe traditat tona dhe të përcjellim ato brez mas brezi. Promovimi për turizmin mbetet qëllimi kryesor. Si mi avon këtë atmosferë, buks dhe na më udhni si një qark, në kohën e dur dhe është një vendiment që ka me pas shumë në të ardhmen, ka me pas shumë ma shumë vlera. I nisur nga vau idejës, kjo organizim do të shtrihet në të gjitha bashkitë e Qarkut Shkodër, me qëllim promovimin e turizmit dhe vlerave të trashëgimisë historike, kulturore dhe etnografike.